Shihemi sërish në studio, ku sikur se kam njëftuar. Tëftuarit e mi sot janë vërtet shumë plan zemrës time dhe vlerësimeve të mija, qofte dhe personale si individ, si njerës, si miq, por edhe si profesionist të vërtet. Kësaj radhe, Gent Spërmeti, mirë se vjen. Piktor, regjisor, producent, skenarist, se writer është një pjesë e jotja e eskalitur tashmë. Pra në gjithë të background, pse qeshe kur thash piktor? Jo, sepse ajo është, domethënë un kam filluar që 8 vjeç që të merrem me art vizualet, ne pak a shumë kemi një informim, edhe për një periudhë shumë gjatë jetës time dhe vazhdojnë sot e kësaj dite, një nga kontributet që unë mundohem që t'jap sa më tepër të mundur është në artet vizive. Pastaj kur the që jam te bota e filmit, një nga arsyet që kam filluar që ju kthem në produksionin ishte sepse doja që skenarët, do në shkrimet që ne shkruajmë, histori që shkruanim të realizoheshim. Dhe kjo ka qenë dhe zanafila, pra duke shkruar, dalin edhe atë futesh në botën e filmit dhe ti fillon të kesh edhe atë ego narcisike që këtë që shkruaj pse mos kthehet në një vepër filmike, dalin nga dalë futesh produksion dhe kam dëgjuar këtë dhe nga skenaristë tjerë që mënyra më e mirë për të siguruar që ti, që skenari ju të realizohet ose si çdo ti, është ti futesh produksionin, pa të kalosh te produksioni. Pra është një zinxhir të jetë interesant. Tani më duhet ta respektoj plotësisht të ftuarin tim, duke thënë që është në fakt një vlerë e jona. Do ma lejosh t'i them këto fjalë sepse formimi është në një fazë edhe të jetës, por edhe të pjekurisë, po të jetës gjithashtu, që vinë paralel për të realizuar gjëra që kanë vlerë dhe qëndrojnë në kohë dhe pa dhe janë vlerësuar brenda dhe jashtë kufijve. Pra, vjen sot në këtë studio Gent Spërmeti për të prezantuar projektin e tij më të ri në të vërtetë, që do flasim pak më gjërësisht në lidhje me këtë projekt, duke qenë se tashmë pritet që të mbush sallat e kinemave. Filmi që jeni producent dhe jeni me një kast të njohur emrash që keni lidhur le të themi duart për të sjell tek publiku shqiptar dhe jo vetëm një film që i takon një zhanri goxha specifik. Thriller në kufit e horrorit. Domethënë, ne të gjithë e dimë që çdo zhanër ka atë që quhet fan base-in e saj. Dhe dihet që ka një fan base e cila shkon drejt horrorit, ka e tjetër drejt thrillerit, ka e tjetër drejt komedisë. Por në këtë rast kemi dramën sociale, e cila ndërthuret me thrillerin dhe me horrorin. Pra ka një sër zhanrësh që përputhen me njëra tjetrën dhe që bëjnë që të ketë një lloj rezonimi ndaj një audiencë jo të vogël, ndaj një audiencë shumë më të gjerë. Natyrisht nuk do rekomandohesha, domethënë sepse po të flasim ashtu siç e kërkon industria në të vërtetë, është ajo që quhet ratings. Për shembull Amerika ka të ratings që i jep plus 16, plus 18. Në këtë rast unë do isha për ato që të jemi të gjithë të sinqertë me publikun që duhet të jetë plus 18. Plus 18. Pa diskutim. Pra, patjetër, pra le ta themi dhe shqiptet për publikun e programit, filmi vjen për një audiencë plus 18 vjeç, sepse në fakt të mjafton që të shikoni trailerin e tij. Unë piva ujë që të mbledh veten, por më ka intriguar jashtë mase, të lutem titullin e filmit dhe pse zgjodhët të titull dhe dua të hyj pak më holësisht të skenari, sepse traileri ishte shumë tronditës në të vërtet, pa është një grup vajzash dhe djemsh që gjëndëshin në një magazin dhe një gjarje që ndodhën në fraksion sekonde që duket se nuk e di sa minuta i gjatë është filmi, por do të mbajnë bërthyer deri në fund. Filmi është 95 minuta i gjatë, i shkruar nga Zvendagonës, njëkohësisht është ai që quhet script doctor ose më sa ghost writer, janë këta shkrimtarët fantazm për filmat e Warner Bros, siç është rasti për shembull i King Arthur apo i Sherlock Holmesit apo dhe Harry Potterit, që domun që punojnë për ta ndërtuar atë, për ta bërë sa më të shëndetshëm si skenar, dhe një skenarist i cili kësaj radhe vendosi të bënte diçka tetë ndryshe dhe që mund të themi në anglisht daring, pra të guximshme. Ndërkohë që si regjisor, mbas një bisede shumë gjatë, se fillimisht u mendua që të kishim një DOP të asaj që quhet drejtori fotografisë që quhet në A-lister, siç është Faye Dunaway Papa Michael, i nominuar dy herë për Oscar, një herë për Chicago 7 dhe herën e dytë për Nebraska, ndërkohë që sfundi ai xhiroi dhe Indiana Jonesin e ri dhe
sot që po bisedonim, është në xhirimet e sipër, xhirimi I sipër të filmit të ri që po bëhet me Timothy Chalamet, që është këtë moment ylli më I madh në Hollywood për këtë moment, që I dedikohet Bob Dylanit. Pra, kemi të bëjmë me A-lister, pra me një nivel shumë të respektuar profesionalizmi, shumë plan profesionalizmit, por në këtë rast ishte një eksperiencë interesante pasi gjithë castingu duhet bëhej në Shqipëri. Pra që të djeshim aktor dhe kishte dyshime shumë mëdha që I keni si keni dhe mbasi ne bëm një tur dhe audiencë me aktor të rinj shqiptar, fjala e parë që tha ishte që nga shtetë original. Sepse ne themi drejtën, ne një farë mënyrë jemi rritur me një lloj nihilizmi. Do më thënë, mundohemi të anashkallojmë disa vlera që mund t'i kemi, duke thënë që ata janë, ne nuk kemi. Pra, do në gjithë që është jashtë, është, çfarë është brenda, se duke super edukimi, është, pra, është më I ka hershëm, në po, pjesë një lizmi, ndërkohë që mbasi u bë, ka si mu tha, aktorët që ne kemi në Amerikë, për shumë në Losani, më kalonë, janë pëthuj se gjithë shablonë. Njëri pas tjetër, ndërkohë këta janë tetë original, të ndryshëm, dhe kjo ishte një avantaj shumë madhe, dhe nuk ishte një Nuk ishte më tepër se dy ditë punë për të gjetur tre aktorët kryesor që na duheshin. Pra janë gjithë shqiptar? Jo të gjithë, kemi dhe aktorët tuaj, që janë nga Gjorgjia, nga Greqia, nga Amerika, por tre nga protagonistët, tre nga protagonistët, dy protagonistët janë nga Gjorgjia, që janë dy vajza të reja, dhe tre tjerët janë shqiptar, po që kanë peshën më të madhe qoftë edhe në aspektin dramaturgjik, që ka nevojë për një range emocional shumë dinamik dhe, dhe ata kishin mund të them pa frikë peshën kryesore, siç është Eugene Plovishti, Silvia Goskova, Jürgen Marku, të tre aktorë të talentuar dhe të jetë original dhe me individualitetin e tyre për katës. Mos harrojmë që siç ma tha edhe vet regjisori që ne në Amerikë kemi mësuar që ti kemi pothuajse gjithësoj. Do mund janë gjithë shablon, pas shablon, pas shablon, pas shablon. Ndërkohë që këta janë tetë original dhe u çudit me shkollën tonë të aktrimit. Që, ore, vërtet keni shkollë të mirë. Ne sa do që jemi nihilist, përsëri ka talente dhe një metodologi e cila funksionon. Funksionon dhe natyrisht ka nevojë edhe për një gjë që na mungon është disiplina. Disiplina, jo se duat jem kritik për aktorët tam, po që ka nevojë për disiplinë dhe sakrificë. Për shkak sot që po flisnim, ishte nga që po xhirohet filmi I ri për Bob Dylan, në set të xhirimit rrin 4 metor, 4 metor nga cilat 2 orë është vajtja art dhe 6 metor. Pra sakrifica duke filluar që nga Timothy Chalamet I pari. Ylli më I madh I Hollywoodit këtë moment. Këtë moment ai është më I madh. 16 orë nga mëngjesi në darkë, ai është në dispozicion produksionit për 58 ditë që janë xhirimet. Dhe për atë nuk është çudi sepse kështu funksionon ky sistem. Pra ky ka një disiplinë dhe kjo është etika që ka nevojë edhe për djem, po edhe për vajza. Edhe industria jon ka nevojë për këtë lloj etike. Natyrisht ne nuk kemi nivelet e tyre para punës, do të nuk kemi ato të ardhura që mund t'i ofrojmë, por nga ana tjetër që të ndërtosh një industri duhet të sakrifikosh. Pra, të sakrifikon që të ndërtosh. Dhe kjo është pastaj një lloj marrëdhënie e cila ndërtohet në bazë të sakrificave, dedikimit dhe njëkohësisht të dëshirës për të arritur. Deri më tani ke përmendur dy filma. Filmi që pritet të dalë në kinema tani më, me një herë që nuk ja thamë ende titullin. Filmi quhet Light Falls. Light Falls. Light Falls I shkruar nga Sven Dagones në regjiri të Fejdun Papa Michael, ndërkohë që protagonistë është Silvia Goskova, Jürgen Marku dhe Eugene Plovishti, të tre tetë talentuar aktorë të rinj që publiku I ka parë në ekran me vepra më të vogla, po kësaj radhe. Ndërsa ti vetëm je producent. Ndërkohë që kompania jone është ne jemi producent, unë jam një nga producentët. Skandal Production. Një nga tre producentët, Skandal Production është producent bashkë me kompani georgiane, gjermane dhe greke. Është një projekt të interesant sepse them drejtën me këto ambici që ne donim të ta krijonim këtë projekt ishte pavarësisht pamundur. U desh të punonim me një farë mënyre produksioni është cheating. Që të bësh një produksion duhet edhe të fillosh cheatesh pak, domethënë që të luash, të manipulosh ndërkohë që ndodhi pandemia dhe regjisorit I cili duhet të xhironte pikërisht filmin që po xhiron tani duhet të xhironte në 2020-ën. Pandemia dalloi, thotë, ti boshje. Çfarë do bësh? Jemi që jemi, veglat I kemi, apo gjyrojmë tani? Ndërkohë që aktorët ishin, kishim bërë skenarisht e gati, lokacionin kishim gjetur, aktorët I kishim bërë castingun, ajde ta bëjmë të film, pasi duheshin dhe pak aktorë dhe u gjetën momenti I duhur, koha duhur, pra do më thëmë, mentaliteti ishte, dëgjo, çdo dezavantazh do ta kthejmë në avantazh.
sepse pandemia vërtet na bllokoi për shumë gjëra. Por ama këto bllokime mund t'i kthejmë në avantazh për diçka tjetër, sepse autorët që janë të klasit A, si për shembull dhe montazhin e ka bërë ai që ka bërë dhe filmin e fundit Poor Things. Është një montazhier. Poor Things ishte nominuar për Oscar, është një montazhier, sepse të gjithë ishin bllokuar prej pandemisë dhe nuk punonin. A di zonë këtë mua sikur e kemi marr agencin nga Hollywoodi, domethënë. Jo, më duket. Jo, kemi marr agencin që ne duhet të shfrytëzojmë pas. Son studio nga Hollywoodi dhe ka ardhur tek studio, jam e kënaqur dhe e privilegjuar që arsyen Alban Osmani Show dhe po flet për këto projekte kaq të mëdha. Ne jemi të vegjël. Unë pranoj që jemi shumë vegjël, por në momentin e aktuar ne duhet të shfrytëzojmë disa dezavantazhe për të krijuar avantazhet. Dhe kjo është mentaliteti që ne krijuam. Okej, tani ti je këtu, jemi të gjithë në rajon, i kemi një pjesë financimi, nuk ishim financime plot, le të futemi. Dhe momentin që futemi të gjithë tjerë, pastaj na u krijuar të gjithë ajo quhet struktura buxhetore, aktorët ishin, lokacionet, kasti, mjetet, edhe madje edhe stafet ishin pa punë atë moment, dhe gjithë erdhën me pagesa të ulta. Prandaj po them që kapet momenti i duhur, domethënë duke i kthyer dezavantazhin avantazhe, jo duke ndonjë shikon tani u bllokuan dhe ne nuk po punojmë. Gjens të punët e artistëve nganjëherë kështu janë. Ama në fund rezultati je i kënaqur me gjithësinë e realizimit. Je i kënaqur me gjithë komponentët sepse janë shumë komponent bashkarisht. Filmi kishte premierën e saj botërore në Tallinn Film Festival dhe kur bisedova me disa nga programuesit, si për shembull programuesin e Tallinnit apo të Kotbusit apo disa programues të tjerë, më thanë që urime, produksioni, vlerat e produksionit janë shumë të larta, skenografia, aktrimi, historia, pra do të thotë që ishte në nivelet madje edhe disa nga siç është Screen International, Variety, ata shkruan që domethënë, po flasim, nuk po flasim për vlerat estetike, ti lem janë, po flasim për produksionin, që do thotë, produksioni 1, imazhi 2 ishin në nivelit të lartë. Dhe këtu, kur thuhet që imazhi dhe ana teknike është nivelit të lartë, këtu detyra ime si producent është e kryer. Pastaj, për pjesën e historisë, sa traumatike ishte, sepse mos harrojmë edhe një gjë tjetër, që ne jetojmë në kohra interesante, dhe siç thotë një mallkim kinez, jetof kohrat interesante, nëse ke dëgjuar. Është një mallkim kinez që thotë jetof kohrat interesante. Po. Për çka la me mallkim? Për të mallkim thotë jetof kohra interesante, se ndodhin, akaretë ndodhin atëherë. Duke qenë se filmi ka atë që thotë një gjuhë paksa violente grafike, ka pasur edhe ngritje vetullash nga programuesit apo nga kritikët që oh shumë traumatizues. Po vepra e artit është për të provokuar, nuk është për të gëzuar, për të bërë fresk, sepse natyrisht që vepra e artit ka për detyrë që të ketë hedonizmin në radhë parë, por përveç hedonizmit duhet edhe të krijohet debat. Po patjetër. Dhe nëse ne evitojmë debatin, atëherë pse bëjmë vepra arti? Pastaj nuk besoj se qëllimi vetvete është për të krijuar debat. Qëllimi vetvete është në fakt për të reflektuar edhe qoftë disa realitete, se bazuar mbi ngjarje që mund të ketë ndodhur diku. Historia e filmit është pikërisht mungesa e komunikimit. Në momentin që ne nuk arrim të krijojmë ura komunikimi me njëri tjetrin, kur nuk gjejmë gjuhën e përbashkët, atëherë ne shkojmë keqkuptime. Në momentin që kalojmë keqkuptime, atëherë kalojmë në akte violence. Dhe në momentin që kalojmë akte violence, nuk ka më kthim mbrapa deri në konsekuencat përfundimtare ku dikush ose do humbas, domethënë të gjithë, jo dikush, ku të gjithë dalin të humbasur, nuk ka të fituar të humbasin. Asnjë nuk del i fituar dhe vetë filmi këtë jep, këtë mesazh që momenti që ne humbasim aftësinë për të komunikuar ose për të kuptuar njëri tjetrin. Dhe kur ne nisemi nga paragjykimi, atëherë këtu të gjithë humbasim, nuk ka të fituar. Dhe kjo është një mesazh faktikisht të jetë human, sepse natyrisht vepra e artit është duhet të ketë më radh parë të humanizmin. Se ne flasim për artin, flasim për gallatën, flasim që arti është qef, po njëkohësisht duhet të ketë për mendimin tim, nuk e di çfarë mendojnë tjerët, është mesazhi humanist. Që duhet dashuria për qenien njerëzore. Qofse ne humbasim dashurinë për qenien njerëzore, çfarë drejtim po bëjmë? Le të vazhdojmë bëjmë çfarë do duam, dalim çesim cigare, çesim bananet, që funda funda ajo është gjë nuk çes bananë nuk është gjë e keqe, është gjë e mirë, por cigaret jo, po që dalim bëjmë çfarë dush. U kuptua kontekstin. Rrad par është që t'japim vlerat njerëzore. Gjens ka shumë perifrazime për art
artin dhe për çfarë përçon arti, për ku e orienton shoqërinë arti. Ideja është që duhet patjetër të çojmë njerëzit të mendojnë pak komunikimin mes njëri tjetrit. Pak përtej asaj çfarë janë ndoshta. Pavarësisht dinamikës, ato që shohim në film, që ka violencën, që ka një përplasje shumë të fortë, qoftë kulturore, qoftë sociale, qoftë ekonomike, qoftë politike, të gjitha këto janë përplasje të cilat po ndodhen sot në gjithë botën. Por aman, nëse ne humbasim aftësinë për të komunikuar, atëherë këtu pastaj kemi një problem shumë të madh. Dhe pikërisht ky problem ka pasoja të pakthyeshme për protagonistët e filmit tonë. Nuk dua të bëj spoiler, por që në fund fare është një rrugë pakthim. Një rrugë pakthim i cilit në cilën të gjithë dalin të humbur. Tani pyetja, kam dy pyetje, do t'i marr me radhë. E para, mallkimi që përmende, që the jetofsh në kohë të tilla, interesante. Si të duken ty kohët interesante? Atere, po nxjerr pak nga filmi dhe do të rikthej prapë me pyetjen e dytë tek filmi. Momenti që fillojmë çdo ditë, jemi të mbërthyer mbas lajmeve, çfarë po ndodh sot? Kjo është kohë interesante. Çfarë po ndodh? Domethënë, deri para 3 ditësh ne po shihnim, okay, u nisën ca raketa nga pika A në pikën B. Mbritëm apo nuk mbritëm? Kjo është periudhë interesante. Kjo është periudhë interesante, po nga ana tjetër është mallkim, sepse këto, ky fakt ka domon që na mban të mbërthyer para ekranit që ua çfarë do ndodhi. Kështu e shë një artistë? Jo, është shqetësuese më radh parë. Po, pa tjetër, duket entertaining për sa ka. Entertaining për sa kohë e shohim nga ekrani, po kur e ta shohësh mbi qiellin tënd, atëherë flasim ndryshe. Po, pa tjetër që. Flasim ndryshe se pastaj kemi ndryshe për shkak. Ja, të paralelizojmë me një gjë, tamam entertainment. Ndodhi eklipsi që gjithë Amerika po e ndiqte dhe gjithë bota praktikisht. Reklama më e re e Donald Trump për zgjedhjet e tij ishte që ishte portreti i tij një siluet që bënte eklips me diellin edhe u kthye në një humor, ja për shembull, një nga ngjarjet e kohëve interesante. Ai është entertainer. Ai është super marketing, më. Ne duhet entertainer jashtëzakonshëm. Entertainer jashtëzakonshëm. Si ti themi ekipit të Donald Trump të na marketoj filmin, po. Çfarë ti bëj filmin? Por, nga ana tjetër për shembull, tek filmi i ri që un jam duke prodhuar vetë si regjisor, kemi punuar 2 muaj vetëm në ndërtimin e bombës, shpërtimin e bombës atomike. Kur e shohim për shembull, mbas 2 muajsh që punuam dhe pam shpërtimin, një shpërtim. Mfal, si e keni punuar 3D? 3D gjithë nga fillimi i fundit. Pun llantarisht. Për shembull, kur bisedoja me ata që e projektonin në studion Polak, e thoya, shikoj, kam problem pak me belin e këpurdhës. Është pak e trashë, dua pak më elegante, sikur flisim për një femër të bukur. Pra nice. Don bombat e mia, trajtoj si një femër shumë e bukur e cila vjen të pushton me krahat saj të bukura që pastaj kthehet në flakë të përcollon etj etj. Por fun fare, ne po flasim gjithë qejf se si mund ta stilizojmë, si mund ta estetizojmë këtë element. Po ama. Po sigurt ta kesh atje. Do mendonim ne ta estetizojmë kaq. Pra domethënë kjo është pjesë e korave interesante, sepse momentin që ne mendojmë që është interesante diçka dhe që mund fillojmë ta estetizojmë, atëherë këtu ka një diçka e cila mund të jetë shqetësuese, jo vetëm për egon e një artisti, i cili domethënë egot e artistit, të cilat janë një çik përtej domethënë në momentin e saktuar kalojnë dhe aspektin human, po kthehen madje kaq narciziste saqë fillojnë humbasin dhe humanitetin. Por nga ana tjetër edhe japin një mesazh i cili mund të jetë pak shqetësues. Shiko, ka dy anë, ka anën njerëzore dhe të përditshme dhe reale që ne jetojmë si artist, dhe ana tjetër që ti si njerëz, më fal, dhe ana tjetër është këndvështrimi artistik që nëse edhe një film protagonistin kryesor ti e kthen në narcisistin më të madh, në vampirin më të tmerrshëm, në kriminalin më të pamëshirshëm, atëherë e matur këtu në peshorën e realizimit, jo vetëm anën teknike, por në çdo aspekt, atëherë ti mund të fitosh një Oscar. Pra, edhe shiko, kjo ka dhe elementin e saj, që do thotë që çdo personazh, qoftë ai vampir që thë, qoftë ai narcisist, qoftë ai diktator, qoftë ai vilani i madh, siç është për shembull, ose do dal pak më pas se kjo, ka një arsye ekzistenciale pse ndërtohet si ky karakter dhe fillon. Nëse ne jemi gjendë të transmetojmë arsyen ekzistenciale pse ky personazh është ndryruar në këtë figurë, atëherë fillon të fitojë edhe një lloj empatie nga publiku. Për shembull, këtu do dal, kishim personazhin e Jokerit, siç e bëri Todd Haynes. Nëse po të shohim personazhin e Jokerit në 88-ën kur e ka bërë Tim Burton me Jack Nicholson dhe më pas
kur e bëri dhe Christopher Nolan me Heath Ledger, apo tentoi më pas edhe ky me Jared Leto, që dështoi, por që i fundit u vesh nga Todd Phillips, u vesh me Joaquin Phoenix, u vesh me arsyet ekzistenciale pse ky personazh u kthye në këtë vilanin i cili krijon drama tek njerëzit e tjerë, ne fillojmë justifikojmë, sepse ai ka një arsye ekzistenciale që nuk e deshte nëna, nuk e pranoi babai, shoqëria e cila e represonte dhe po të vesh re krijoi edhe një lloj ndasi shumë të fortë sociale, pra pasuri që është Gotham City. Kemi edhe të gjithë të tjerë që janë këtu poshtë. Kur them gjithë të tjerët, kemi edhe psikologun, kemi edhe komshiun, kemi edhe punëdhënësin, të gjithë janë këtu. Vetëm me nivele fare pak të vogla, pra Gotham City që është gjë më e madhe ose më saktë Wayne Enterprise, që është e Batmanit, pra Wayne Enterprise dhe të tjerët janë këtu. Pra krijoi edhe këtë ndasin sociale dhe automatikisht fitojmë empati për Jokerin. Kjo është Joaquin Phoenix dhe tani kemi dytin. Po, mezi po e pret audienca. Mezi po e pret, që është përfshirë Lady Gaga. Ti bëj një spoiler shpejt e shpejt. Po. Të gjithë presin atë që kanë pan trailer. Ju lutem, mos presin shefa që është trailer, sepse sot sa po më than, që filmi është paka shumë si një lloj film gjyqi, pra e gjitha zhvillohet paka shumë në gjykat. Që gjithë tani, po ja u thonë që tani ta dinte të emisioni jo i parë. Kjo sapo merrni sot në mëngjes nga Hollywoodi, themi drejtën, ata që kanë. Që që Joker 2 është paka shumë kjo që tha Gjens Përmeti. Që është si trial movie, domethënë. Iku highlighti, mbaroi. Highlighti, kështu që mos presin ata që kanë patë traileri. Na falni. Kthehemi tek filmi juaj. Pyetja e dytë që unë kisha ndërmend është sa i takon ngjarjeve që ndodhin në film, çfarë është thelbi i skenarit, le të themi çfarë janë këto keq kuptime që ndodhin mes kujt ndodhin. Dëgjoj, është interesante kur kam bër filmin tim parë që kam qenë produksion, filmi qelloi që të ishte një film i suksesshëm, se pastaj si shkoi edhe në Venecia dhe në Toronto, filmi. Jo, domodin herë të fati. Flasim drejtën, nuk është merita ime absolutisht. Me Goran Paskaljevic, muajt e mjaltit ne vendosim që të fillojmë zbërthenim zinxhirin e paragjykimeve. Ku për shembull kemi një personazh të jashtëzakonshëm siç është Chun Lajçi, një aktor i zakonshëm që e dashuroj me gjithë shpirt, që është në burg bashkë me Josef Shirokun. Dhe italianët, për arsye vizash, i kanë mbajtur dhe i kanë futur në qeli bashkë me emigrantë të tjerë. Dhe tani diskriminimi që forcat policore italiane kanë bërë atko shqiptarëve, është një diskriminim që në një farë mënyrë brezion juaj jo, fatmirësisht, po brezion e ka përjetuar dhe pavarësisht ata kanë qenë shumë të dashur dhe ne kemi dashuri të pakushtëzuar në marrëdhënie me Italinë. Në ato momente pati disa ndasi dhe disa paragjykime të cilat ne ndiheshim diskriminuar shqiptarët. Dhe duke qenë brenda kësaj qelie, bëhet edhe shtrezimi i paragjykimeve që Chun Lajçi i thotë Josef Shirokës, italianët janë racistë. Shihmë çfarë kanë bën, na marrin, na fusin kod në burge, ku ta gjejnë dhe shih çfarë bëjnë, na fusin qeli me zezak. Pra do. Kjo ky po e paragjykon. Domethënë është ajo që thash, shtrezimi i paragjykimit, që është qenia njerëzore e cila është paragjykuese. Nuk mund të marrim një popull dhe ta skematizojmë. Nuk mund të marrim një popull dhe ta paragjykojmë. Është çështja që paragjykimi është brenda ADN-s njerëzore. Puna është sa i fortë është individi që ta ka përcej këtë. Dhe edhe në filmin tonë është pikërisht kjo që kemi, duke qenë se shtresa më e ulët janë djem të cilët kanë ardhur me nxjerr bukën e gojës, kanë ardhur që të ndërtojnë një jetë më të mirë, duke sakrifikuar, në një moment caktuar paragjykohen dhe ky paragjykim kalon në keqkuptim, dhe nga keqkuptimi pastaj kalon në një dramë, dhe nga drama kalon në tragjedi. Dhe në momentin që kalon në tragjedi, nuk ka më kthim mbrapa. Pra ata përfundojnë duke thërruar njëri tjetrin në kuptim figurativ. Jo njëri tjetrin, po përplasen palët. Përplasen palët edhe krijohet, mos harrojmë që ne shqiptarët jemi edhe një shoqëri e cila na ka bërë që ndoshta është një aspekt që unë e vlerësoj shumë, që të jemi shumë pranë njëri tjetrit. Sidomos kur vjen puna në marrëdhënie familjare, ne gjendemi njëri tjetrit për të mirat, për të këqija. Domethënë, nëse bota ka atë kur martohen till death do us apart, derisa dekjat na ndajnë, ne kemi në aspektin familjar me vllajën, me motrën, me kushurinë që derisa vdekjat na ndajnë. Kështu që këtu ne, domosdoshmë siç i kemi, domosdoshmë shqiptarët kanë një gjë që çdo gjë ka në shumicë.
urrëtin e kanë shumic, dashurinë e kanë madje akoma më shumic, saqë kalojnë edhe deri në sakrifica nga më të shumicë. Duke qenë se ke edhe shumë miq të industrisë së filmit nga e gjithë bota, njerëz vërtet të realizuar dhe që kanë realizuar kryevepra, për sa i takon Shqipërisë, sa përveç kësaj që sa po the, sa përshtypje ju ka bërë ndonjë gjë tjetër? Çfar ka qenë kaq mbreslënse? Çfarë bën përshtypje tek ne? Ne kemi një lloj dinamike. Sa po u ndava faktikisht ashtu në Tiranë, një nga producentët muzikor më të famshëm sot në Europë, që ka prodhuar një nga albumet që unë konsideroj më të më dashur, siç është Murder Ballads të Nick Cave, apo ka punuar me Depeche Mode, me Kylie Minogue. Ku është? Jo, është Tiranë. Faktikisht tani këtë moment është duke rregulluar valizhet se duhet të ikë nesër në Berlin, po do vi javën tjetër prap. Okay. Prap javën tjetër kemi këtu. Okej. Okay. Ai vlerëson atë që thotë, ju jeni popull shumë interesant në kuptimin e kësaj që të dedikoheni. Të dedikoheni në kuptimin që të jepni kohë më tepër se ç'mund të japim ne. Nuk do të na e pa vetëm tek aspekti personal që shiko çfarë përfitoj unë. Do ta shohim çfarë përfitojmë ne. Pra që dakord, let's be us. Let's be us. Por një farë mënyrë përfitojmë gjithë. Ashtu siç e bën dhe ti. Aty ku shkon na përfaqëson. Dhe duke na përfaqësuar një dikush që mund të jetë dikushi, thot kam takuar një shqiptare, ishte një femër jashtëzakonshme, me sy të jashtëzakonshëm, etj. Shumë e zgjuar, artiste, e njihte mirë pikturën, njihte mirë muzikën, domethënë bën përshtypje. Mirë, po kjo ndikon pozitivisht edhe tek unë. Ndikon pozitivisht edhe tek të gjithë. Ora, çfarë ka pëlqyer tjetër? Këto, domethënë, jam munduar që ta bind që të krijoj një familje në Shqipëri. Ah, okay. Ndoshta. Okay. Ndoshta edhe mund të ndodhi, po kjo nuk është. Në studio. Po tani ne kemi edhe ne mos harrojmë që kemi edhe një traditë e bukur që në fund fare marrim ndaj palkputc. Tani them drejt që po e bër këtu për këputcën, nuk mund pretendoj. Se ne duam atletën, nuk duam këputcën, duam atletën. Kështu kaq sportiv sa je dhe modern që je. Gens, filmin un do vi ta shoh. Me shumë kënaqësi, dhe ftoj dhe publikun të ndjek këtë film tani më në cilat kinema, në kinema... Do tjetë në Millennium, duke filluar nga dita e shtunë, Millennium, dhe nga dita e premte fillon faktikisht tek Cineplexi. I ftuar do tjetë skenaristi Sven Dagones, fatkeqësisht regjizori duke xhiruar filmin e ri të Timothy Chalamet, ai do bëj vetë një përshëndetje. Do jenë protagonistët, aktorët jashtëzakonshëm, dhe besoj 95 minuta një thriller i cili do i mbaj peshë. A i ke oraret? Oraret të drejtë nuk i kam, do i ketë kinemaja, do i nxjerrit, nuk i ka dhënë akoma. Jo, unë po hyj, është Light False Movie në Instagram, e gjeni, lehtësisht, se tani më bota është bërë shumë e vogël. Fatkeqësisht në Instagram. Po, veç me një klik. Po hyj unë në këtë dhe në fakt ka disa informacione shumë interesante dhe po lexoj një prej tyre që është edhe një prezantimi i shkurtër. Klara, një modele gjermane me bazë në Los Angeles, ka një punë në Greqi dhe merr shoqën e saj Elën për disa pushime në ishull. Altini, Vetoni dhe Edi janë emigrantë të rinj shqiptar, pjesë një shoqërie të errët punëtorësh që jetojnë në një hotel të braktisur në Bregdet. A jeni kurioz të dini se si lidhen këto dy botë krejtësisht të ndryshme me njëra tjetrën? Light False është në kinema në Shqipëri. Oraret mund të shikoni, të investigoni online, t'i gjeni dhe sikurse edhe në afishat pranë kinemave për ato që jetojnë në kryeqytet. Mund të them pa frikë që ka një realizim të jetë profesional, do më thëmë për te asa që jemi mësuar, një imazh i cili edhe kamera imazhi që është një nga festivalet më kualitativ kur vjen puna në marrëdhënie me kamerën dhe me imazhin, e ka cilësuar si një ndër filmat më të mirë. Loja aktoriale është të jetë e lartë, historia është deri diku traumatike, por që në fund fare besoj se ka një fanbase-in e saj. Absolutisht. Dhe dihet që un kam detyrën që të jemi sinqerë përpara publikut. Prandaj thashë në fillim, është plus 18. Nuk mundet që të marrësh fëmijën 12 vjeç atë çosh çofi një histori kaq traumatike. Natyrisht, është film domthonjë që ka një atë fanbase-in e saj.
që e shofin knaqen qoftë edhe me skenat e dhunës, kur janë skenat e dhunës, ka një lloj romantizimi të dhunës. Pra nuk është ajo dhuna që është brutale. Pra edhe dhuna, po ta shohësh Tarantinon, është një romantizues i saj. Pra dhe dhuna vetvete ka një lloj stilizimi. Po, ka një lloj stilizimi dhe domodin ka tani kemi arritur për shkakun se shohim këtë kineman korane, unë do e afroja më tepër me kineman korane. Si përqasje ndaj dhunës apo përqasje ndaj rritjes së tensionit dramatik. Dhe kjo për mendimin tim është një vlerë kur e krahasojmë kur fillojmë edhe bëjmë një lloj krahasimi kineman korane, pasi edhe vet e shoh si një nga kinemat më suksesshme të 20 viteve të fundit. Filmi padyshim do jetë një sukses, është qartësuar pra mosha plus 18 për arsye sepse ka përmbajtjen pak të fortë. Të fortë për anën psiqike, themi, por për ato që janë analizues të holl dhe e peshojnë dhe e shohin si një produksion filmik të suksesshëm, besoj se do gjenden shumë komode dhe do të ndjekin deri në detaj realizime fantastike. Çfarë do të thotë të jesh regjizori i një filmi? Kur erdhi kjo kohë në jetën tënde? Shiko, se dhash, fillimisht, ne që të vegjel, një nga arsyet që na kam pëlqyer librat, që kemi fillu duke lexu, që kemi qenë bosh, shumë njom ka qenë historia, pra donëm dinim historinë, si fillon, si vazhdon, si mbaron. Dhe ndal nga dal, kjo pastaj kalon edhe te kinemaja. Do më thonë që, kur shifra filmat e John Huston, për shembull, si që është një nga filmat im preferuar, The Treasure of Sierra Madre, apo filmat e Ilia Kazanit, që unë jam rritur me to, fillon ti lidhesh me historinë. Mirë po dal nga dal, mbas historisë fillon ti kupton që përveç skenarit ka dhe imazhit, mënyra si është ndërtuar imazhi dhe është një proces shumë i gjatë, sidomos kur nuk ke shkollimin për atë punë. Dhe mbasi u futa në produksion, punova për një kohë gjatë me skenarin sepse historia ishte ajo që më intrigonte më tepër, po duke pasur edhe formimin në artet vizuale, fillon e lidh figurën me imazhin dhe pastaj dal nga dal në imazhin lëvizje. Dhe kur fillon ndërton historinë, imazhin dhe imazhin lëvizje, këto pastaj futen bashkarisht dhe mbasi punohen disa filma, qoftë edhe duke punuar mbas kameras, duke qenë si asistent për regjisorët ose duke i dhënë disa orientime dhe aq më tepër me bashkëpunime që kam pasur me producentët e huaj, më erdhi dhe propozimi që pse nuk e bën vetë një film. Dhe mbasi punua për një kohë gjatë, më në fund arriti të ndërtoi një skenar, do thoja pa, domethënë Amedeo Pagani, një nga producentët më të mirë europian, që ka krijuar filmat e Angelopoulosit, Fellinit, Car White apo të Takeshi Kitanos, ai u bind, tha, le të aplikojmë. Pra aplikuam, fituam në Itali, fituam në Poloni, që krijuam strukturën financiare dhe ata beso, nuk është kollaj të fitosh. Po nuk e panë që ti e i qartë për atë që do të bësh, pra mënyrën se si e zbërthen qofta platforma regjisoriale, apo të historisë, apo stilistikisht, si do shfrytëzohen mjetet, pra ka një sër standardi që në qofta nuk të tonë nuk e merë. Financimin, basi i plotësuam gjitha këto dhe kryuam një, edhe një loj ushtrimi, do më dhënë e ushtruam veten tonë, do më duke praktikuar se si mund të bëhet, sa më mirë, e pam që ishin në pozita komode që mund të fillojmë gjërimin. Gjimi ka përfunduar, tashmë jemi, si që thashtë, sa po kryon dhe bombën atomike, dhe që besoj brenda këtij viti do kemi dhe premierën ndërkombëtare. A është emocion i madh për ty? Të lutem më jep gjithë feedbackun, sepse shiko, çfarë ndodh në këtë Shqipërinë tonë të vogël, por ti je faktikisht një qytetar i kësaj bote, në konceptet të tua dhe nuk je kurrë nuk je kufizuar nga gjeografia. E zhvesha veten time nga nacionaliteti. E zhvesha dhe një pjesë aktorëve janë të huaj. Stafin, një pjesë të mirë stafit të huaj dhe postproduksioni u bë jashtë, edhe historinë e zhveshja nga realiteti shqiptar. Pra, një histori, jo, sepse kemi dëgjuar pas herë, besoj edhe këtë ka ardhur ty dhe shikuesit që oh, tuaj nuk e kuptojmë këtë skenar, se kjo është skenar për realitetin shqiptar. E kanë gabim. Që nga tragjedit apo veprat klasike që janë shkruar që në kohën e Greqisë lashtë, ato janë mesazhe universale, dashuria, urrejtja, tradhtia, lufta, janë mesazhe universale që nuk lëvizin. Futa dhe luftën mesazhun pa dashje. Po, pra, si ngjarje reale të. Janë mesazhe universale që nuk lëvizin. Atëherë ne duhet të bëjmë histori që t'i kuptojë çdo kush, duke filluar nga Antarktida deri në Polveriut. Sepse këto janë ndjenja njerëzore, emocionet njerëzore janë të njëjta, nuk ndryshon. Nuk po e bëjmë një po e bëjmë për marsianët, një po e bëjmë për jupiterianët.
E kisha... Ne po i bëjmë për toksorët, dhe toksorët ne kemi të njëta ndjenjë, të njëta... Dhe duke zhveshur veten nga ajo, nga aspekti rajonal ose lokalist, po për ta bërë të kuptueshme për tërë, besoj se kjo ishte edhe që funksionoi dhe që pata mbështetjen financiare, po që edhe tashmë ka një lloj interesi nga shumë programues apo dhe distributorë që thonë po, se po mos ta kuptojnë që po ti thua shikoj se kjo është histori shqiptare, ta kuptosh si ta dish si është Shqipëria. Shqipëria çanë, marsiana shqiptarët, shqiptarë janë si gjithë bota. Po, eksakt. Nuk dyshojnë, nuk kanë brinj. Jo, po jo, mua bën përshtypje që jeni në këtë moshë. Dhe më në fund thua tani pas shumë pune dhe shumë pune asistent regjizore dhe ti që ke fituar kaq çmime dhe që ke kaq njohuri dhe kaq përgatitje, thua tani un jam regjizor, po thosha se në këtë vendin këtu jam bërë regjizor të gjithë. Është përgjegjësi shumë e madhe. Dhe vlerësoj arzakonisht shumë që kam një regjizor të vërtet që ka patur një rrugëtim me kaq suksese dhe me kaq punë të mëdha artistike dhe faleminderit realisht që po na bën një përfaqësim të tillë që nga çmimet e para deri më tani. Mundohem që të jem sa më me këmbëtok në këtë pikë, pasi dihet që ja kam thonë të tjerë, ka 30,000 filma në vit që bëhen. Patjetër, po shih. 30,000 filma dhe mundohem që të futemi edhe në hartë, të futemi në hartë, mundësisht me aq sa mundemi duke u bërë të kuptueshëm. Nëse bëhemi të kuptueshëm, ne jemi në hartë. Nëse bëhemi të pakuptueshëm, nuk futemi dot në hartë. Kjo është ndryshimi, por që je bëj i kuptueshëm, se po flas pikërisht me këtë lloj terminologji, je bëj i kuptueshëm dhe i vlerësuar dhe je shqiptar. Dhe je shqiptar. Nuk ka kjo nuk zhvishemi. Çdo që të bëjmë nga nacionaliteti nuk zhvishemi, ne identifikohemi. Madje tashmë isha edhe në Vilnius që bëra një prezantim 3 minutësh filmi, 3 minuta më tepër, dhe një nga komplimentet që më bëjnë, nuk e dinim që Shqipëria mund të krijojë kjo lloj kinemaje. Okay. Unë nuk e kam parë në aspektin nacionalist tani këtë bisedë. Jo, ai di. Shikoj, nëse ata thonë nuk e mendoni që Shqipëria mund të kishte këtë lloj niveli imazhi, domthonë produksioni, nuk është përfitimi vetëm për mua, është për gjithë. Sepse kjo pastaj, par, fal, kjo pastaj ka. Keni parë asgjë akoma. Ka shumë Shqipëria. Jo, kjo është për të gjithë. Për të çuar mëntej. Sepse edhe unë do gëzohesha kur një kolegu im do kishte sukses në kombëtar, do thoja tani sy do kthehen edhe nga unë. Në këtë vërtitjen tonë, të këtij vendi tonë, të këtyre festivaleve tona, duket se ka një muri regjizorësh dhe një seri filmash që pasojnë me sukses. Më vjen shumë mirë që duke të thënë ke përfaqësuar Shqipërinë kudo tani më në këto vite në gjithë këto bashkëpunime dhe tani më dhe si regjizor më vete, është një vlerë shtuar. Kaq s'po e zgjas se ti s'më lejon më shumë. Jo, po ta them, domethënë, sa më tepër verma filmike të krijohen, aq më mirë është. Aq më tepër krijohen kushtet për ndërtimin e një industrie, qoftë edhe ato që quhen cinema panetone, që janë komedit, unë i vlerësoj pikërisht për sakrificën që ata bëjnë duke punësuar njerëzit që të vazhdojnë të punojnë në industri dhe që funa fundit dhe vetë publiku ka nevojë për atë lloj entertainment, sepse dihet siç e thash, unë e thash përpara, kjo është plasejtin, ajo tjetra nuk është për plasejtin, është për gjithë. Pra, domthonë secili ka atë që quhet hisën e vet, e para punës dhe e dyta, ka edhe një ndasi, për shkakun janë ato që krijohen për entertainment, po ka edhe një pjesë krimtarie, jo vetëm kinema, po të gjitha format e artit që janë për atë që quhet ndërtimin e një trashëgimie kulturore. Mm. Dhe ne duhet jemi këtu duhet jemi të kujdesshëm. Në mos i ngatarrojmë ato që është për trashëgimin kulturor dhe ato që është për ndërtimin e industrisë. Këto janë dy gjëra ndryshme. Ësakt, shumë ësakt. Gens, unë doja shumë të të pyesja për filmin. Për të dy filmat në fakt, se tjetri është tani më në post-production. Si do të quhet filmi i dytë, mund të na tregosh apo se keni vendosur? Live in Eden është një histori post-apokaliptike. O, sa e bukur. Si thash përpara, sa po bën bombën atomike, shpërtim me bombat atomike. O, tani na ke intriguar prej vërteti. Them drejtën, ishte një rrugë shumë e gjatë, sepse gjërimit e kemi mbaruar para një viti. Shumë e guximshme. Një viti, po post-produksioni, domethënë nëse do të bësh një punë shumë mirë, zgjat domodin këtë rast në zgjat mbi një vit sepse montazhi, rigjerimet, pastaj vetëm special effects që shkuan këtu ka shumë muajt. Ka shumë special effects. 3D dhe special effects, atë pas kemi shkuar në një nivel tjetër. Shumë, ka shumë 3D. Dhe natyrisht që kompanitë me të cilën unë kisha kontratën, ato kishin nevojë për hapësirën e tyre, më thanë, shiko, ne kemi nevojë për hapësirë. Shiko, zakonisht kur del një film, del edhe se sa multimilion dollar investim ka qenë. A është shumë investim, nuk po pyes për shifrat? Jo, është below million. Është poshtë milioni, por po ta shohësh në ekran, pastaj mendohet që është mbi 2. Sepse natyrisht të gjithë ata që janë njerëz të industrisë janë gjendë ta zbërthejnë që thonë, "Ky film nuk ka kushtuar më tepër se kaq." Por
çka kemi bërë, domethënë mënyra se si janë dedikuar të gjithë aspektet, të gjithë repartet, e kanë bërë që të ketë një vlerë më të rritur produksionit, që të mendohet që ka një investim më të lartë se sa i cili në të vërtetë është kryer. A e di si ço? Si një person që mund të ngasë 12 motora në të njëjtën kohë, duke të parë, pra, piktor, regjisor, shkrues, pra, skenarist, producent, çfarë tjetër të bësh? Çfarë nuk thash madje? Se i rashtova 12 motora por lasi. Do të thosh vetë, ore, do bësh një gjë të saktë? Ja, ja. Shpresoj që vetëm filmi që ta kemi. Ja, sepse të gjitha kanë folur për ty dhe kanë folur me nota shumë të larta vlerësimi. Kështu që çfarë ka diçka tjetër që do ta eksplorosh, do ta lësh pak zgjuar. Atëherë, ndonjëherë më sirtar është të arrija të performoja në muzikë. Por duket që perëndit nuk më kanë më sy të mirë në këtë pikë sepse nuk kam fare asnjë lloj veshje muzikor, pavarësisht se un kam bërë DJ. Kur kam qenë jashtë kam bërë DJ për shumë. Tani unë e di atë shëndetën muzikore për Beatles, që kurse ishte një nxënës liceun artistik dhe ke dashuruar muzikën si çdo artist në fundi se ato lidhen shumë ngushtas me një artist, po DJ kur ke qenë? Në vitin 90 në Danimark. Vjen deri në fillim vitit 2000, po produceri që tash i Nick Cave, Depeche Mode apo Kylie Minogue ka bërë një premtim që për datë lindje do shkojnë në studion e tij në Berlin dhe do regjistrojnë një këngë Bob Dylanit, po më tha mos tash më zëri më shtit mërshëm, unë nuk kam zë. O, u tha kemi pa më keq se ty dhe kemi bë dalë mirë u pa në kompjuter. Autotune me efekte. Pa 2 orësh kishim një debat pikërisht në lidhje me këngëtarët sot. Dhe më tha, 80% e këngëtarëve që janë në Spotify nuk kanë absolutisht zë. Janë të gjithë artefaktet manufakturuara përmes kompjuterit. Sa keq. Dhe kur i dëgjon përveç hiç Billie Eilish apo Taylor Swift, duke këto dyja mi hoqi veç, të tjerët janë Beberexha gjithashtu ka vokal. Po, do ta rishtoja datën. Jo, unë atë e respektoj pasi ajo është dhe muzikë shkruese dhe tekstuese. Shumë ka, është multitalent. Po, dhe këtu i heq kapelet sepse ajo është artiste e vërtet. Madje ka qëndruar backstage për shumë vite, ndërsa shkruante tekstet e këngëve që u bën super hitet Rihanna se Eminem. Po ti shohësh në përgjithësi pas janë artefaktet manufakturuara ku futen kompjutera dhe i bëjnë ndonjë njerëz që kanë zërin e sorrës dalin sikur janë zërit e ëngjëve. Kur do shkoje tek studio? Jo, së shpejti. Që të vide unë këndoj. Dikur ka probleme, duhet më tekstin. Kam filluar me harru tekstet deri ta haje. Nga që merr më shumë gjona harroj tekstet tani dhe jo realisht si i përballon gjitha këto, se është intensitet shumë i madh. Je gjithandaj, je kudo dhe je në fakt full potential, pra me të gjithë kapacitetet. Qetësues. Jo. Duhet fare me pasere të qetësues. Që të flesh dhe të jo, është puna që shikoj, është mënyrë jetese. Është mënyrë jetese që ne jemi mësuar, domethënë, ndoshta ne jemi një gjeneratë e cila jemi krijuar, më saktë jemi farkëtuar duke punuar dhe duke krijuar një etik pune e cila nuk, domethënë, është permanente. Është permanente dhe për shembull, nuk shkojmë dot me pushime. Kur shkojmë me pushime janë ditët e mia më të zeza. Pse? Pse kam çfarë të bëj? Po të pushosh. Çfarë pushosh më? Flesh, qetësoj. Jo, pushime është kur punojmë. Pse ti, fal, pyes ty. Ti vetë je ke. Unë ti punon gjithkohon. Po. Se ti kur nuk pikturon, do bësh diçka tjetër, do shkruaj. Po, nuk jetoj dot ndryshe. Po pikërisht. Kështu që mos ma kërko mua këtë llogari. Po shkoj për pushime, flej, pushoj. Po më do flesh 10 orë, pastaj fillon direkt do ulesh, do shkruash, do krijosh, do mendosh, sepse edhe kur pushon, edhe kur rrin, ti fillon mendon, proceson. Po se s'bën unë ndërkohë kam shkruar librin e 4 çikës. Po, ndërkohë që ti proceson, dhe momentin që proceson, ajo është pjesë procesit. Është shumë e vërtetë, është shumë e vërtetë. Ndërkohë që ti proceson dhe nuk arrin ta materializosh, këtu pastaj është tortura e vërtetë. Se ti e buz detet, u prit më se kam këtë, prit më ta shkruaj dhe filloj pastaj bëhesh si idiot, merr celularin dhe filloj ato celularit. Pastaj ato të humbasin gjithë, atë ikin gjithë idet, edhe bëhet i mishmash. Është shumë interesante. Pata shumë kënaqësi të kem studio. Gjithashtu. Unë doja shumë të pyesja edhe më gjatë, sidomos për jetën tënde artistike, si u gjendë ti në art? Dhe këto pyetje do ma japësh si përgjigje dhe do të lë të lirë. Kam qenë 8 vjeç, kemi qenë në pushime me familjen qafshtam. Edhe aty pash për herë të parë një piktore që punonte me pastel. Ai i thash babait, po m'pëlqen. Duke qenë se babai im ishte sportist i njohur në atë kohë, i thot atë piktore dhe ai mi ofroi, tha provo. Edhe më dha një letër
dhe atë që krijova, një vizat, një peizazh e pandë dhe disa njerëz tjerë ta shiko, kjo duhet shkojt pikturë, duhet merret me art. Kaq mirë realizove. Nuk e di. Po besoj se po, se s'ka mundësi. Pati, domethënë më thanë që futu se jenë rrugë të mbarë. Edhe nuk e di është mirë apo keq, aty pastaj u vendos fati im. Nga 8 vjeç që unë do merr me artet vizuale dhe nuk e ndryshova. Natyrisht kisha një dashuri të pakushtëzuar edhe për basketbollin, por duke qenë se unë isha xhuxh maxhuxh në raport me basketbollistët. Jo, më pse? Jo, raport me basketbollistët. Ah, okay. Edhe kur isha i vogël ngaherë ca fëmijë marrish gjithë. Po, jo. Ai tha, don i madh më tha që ishte trajner basketbolli, jo, tha, ti nuk je për këtë punë. Ma pren atë, kështu që mbeti vetëm piktura. Kështu që piktura u mora me artin dhe them drejtën gjeta veten time brenda saj. Po mirë, një piktor ndërsa ecën në rrugëve të Tiranës të vitit 2024, po e shtyte pak intervistën se nuk po e lë dot me kaq. Si, me çfarë ngjyra është e sheh këtë Tiranën tonë? Varet nga dita. Varet nga gjendja emocionale. Varet nga historitë që kemi përjetuar, ndoshta 10 minuta përpara, ndoshta edhe përpara ose qoftë që përjetojmë gjatë atij muaji ose gjatë asaj periudhe. Kështu që secili është me ndonjë gjë. Si është në këtë periudhë? Këtë periudhë. E shoh shumë grafike. Shumë grafike. Bardhezi. Grafike. Domethënë edhe me raporte koloristike që mund të jenë deri diku mos krijojnë rezonanca të forta, po që grafike. Po të pëlqen. Dekorative. Të pëlqen? Prapë dekorative. Dekorative do të thotë që të pëlqen. Atëre, shiko, një artist në momentin që pajtohet me diçka ka humbur shumë nga kritaria e saj. Qofse ne humbasim aspektin e kritikës ose të reflektimit apo të kundërshtimit, ne jemi për të kundërshtuar. Ne jemi për të krijuar një debat. Dhe debati krijohet duke mos pranuar. Artistët e kanë thënë, thuhet prej që artisti duhet të jetë pak më përpara se. Po do merr një panel ta bëjmë një ngjyrë tjetër këtë pjesën që shef? Mvaret nga momenti. Prap. Mvaret nga momenti. Mirë, nuk... njerëzit si ishte krahasimisht me okay, Gencin që ishte. Atëre mund të them këtë që licea akademi po të zhvendos tani si isha njerëzit. Njerëzit nuk dua të gjekoj asnjëherë negativisht. E di do t'rregoj një histori të shkurtër dhe po përfitoj nga rasti sepse ne humbëm një artist shumë të dashur që është një profesor. Miku jon dhe profesori im i Akademisë Arteve Ali Joseku ndjes pas dhe veprat e tij realisht do i t'rregoj historia sa të gjalla do të jenë për jetë. Por mbajmë në Akademinë Arteve ndërsa isha një studente e vitit të parë, nuk e di pse doli moda apo viçeshim gjithë me gri. Gri, gjithandaj njerëzit po viçeshim me gri. Dhe ne kemi hyrë në klasë, ishim gati këtu me të lajot e tjerë tjerë dhe hynë profesori dhe ngre zërin si kur më parë dhe thot, jo, ju dua, po mu zhdukni me këto ngjyrat gri, ju lutem nesër vishuni me ngjyra dhe ne nuk kemi veshur më kur gri. Prej asaj dite që profesori na e tha, sepse jeni të rinj, sepse jeta është e bukur, sepse jeta është me ngjyra, kush ju ka diktuar juve këtë modën gri, kush ju tani, ka diktuar juve këtë? Dhe dedikoja disa minuta të ndjerit profesor Ali Joseku, që gjithë e kemi dash me shumë shpirt, me zemër, një artist unik, i cili jetoi ferrin, erdhi nga ferri, u ngrit dhe krijoi një parajsën. Pra, parajsa ti ishte përmes ngjyrave, përmes artit, përmes bukurisë. Dhe ai më thoshte, nuk dua ta kujtoj ferrin, se po filloj të jetoj me ferrin, u funda brenda saj. Prandaj edhe veprat e tij ishin gjithë ngjyra. Po, pikërisht ai dështe thoshte dua të jetoj me muzikë bukur. Pra dëgjonte Glenn Gould, pianistin e famshëm. Dua të lexoj Orhan Pamukun, dua të lexoj poetët persian që kanë ato vargjet e maniçme. Dua të jetoj ngjyrat e bukura dhe ai krijoi një realitet fantazmagorik, po që është i bukur, ku me ngjyra të bukura, me ato sipërfaqet e tij që i pikturonte të përkohura. Ku ka menduar se e meriton fakt. Dhe ai thoshte dua që të jetoj bukurinë, dua të jetoj lumturinë, dua të jetoj magjinë. Dhe faktikisht kjo është një përqasje që është për t'u lëvduar. Domethënë ai u distancua nga shumë mëkatet shoqërisë tonë. Me ndërgjegjet plot, pasi ai kishte, siç e thash, jetoi për shumë vite në ferr, njëri i cili ishte artist, përfundoi në burg për 4 vite në Spaç, duke punuar minier vetëm për hatër. Pse bëri art modern? Pse pëlqen Van Gogh-un? Që po t'ia thuash, kujt do t'ia thuash, ore, e vërtet nuk e beson njëri. Dhe më pas ka punuar në kombinat metalurgjik, ka punuar te drut, punoi ndërtim dhe vetëm në 86-87 e çuan të punonte si punëtor në artistikën Migjeni.
Pra, mbasi kaloi tër këtë kalvar të tmerrshëm dhe duke edhe madje edhe I survejuar që ti mos u marto me këtë, se kjo është nga familje, nuk deshën, domthonë, edhe duke bërë presion që kjo është vajza armikut. Se ti armik je, po nuk je armik sa ka, a që thash ajo, shtrezimi I paragjykimit dhe ai tha, unë tani dua ta jetoj jetën më të bukur. Pikërisht atë që ju pa juve si nxënësa të rinj, të bukur, më vini me gri, hasi më me ngjyra, gëzoni jetën, gëzoni domon, është një mentalitet. Ndërkohë që pastaj siç e thash, do gjet do të kemi edhe domon çdo artist fillon krijon edhe një lloj reflektimi ndaj realitetit dhe një kundërshtim ndaj realitetit. Sepse edhe kjo e Arliut është kundërshtim ndaj realitetit. Ai realiteti I zymt, ky thoshte, është realiteti I zymt? Jo, unë do ta krijoj të bukur tim. Dhe krijonte. E krijoi. E vërtet. Pra sa jetoi e krijoi. Wow. Duke na lënë ne një trashëgimi të jashtëzakonshëm. Faleminderit shumë Gens Përmeti që ishte me mua sot në studio dhe besoj se gjithë ato që do ndjekin këtë program do të kenë një kuriozitet shumë të madh për të dy filmat në të vërtetë, por ky më I afërti që ka dhe gjithë të intrigë, intrigë artistike shumë të bukur dhe shumë të fuqishme, është patjetër për të shkuar dhe për të ndjekur nga afër, sikurse tër kuriozitet do të presë dhe filmin ku ti je regjisor, dhe jam shumë e lumtur dhe shumë krenare për këtë. Faleminderit. Do të falenderoj. Tu mbyllet edhe programi për këtë javë. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkëhemi javës që vjen, do të jetë edhe emisioni I fundit për këtë sezon, I cili ka qenë I gjithë I qasur në televizionin tim online në YouTube dhe sikurse kam thënë që nga programi I parë në një formë pak të guximshme, televizioni jam unë, çka nën kuptoj, televizioni je ti, televizioni jemi të gjithë ne. Faleminderit, mirupafshim.